kryesore edhe më e prekshme nga ty në videot në TikTok, nga ty më lejo të drejtohem me ty të lutem, është pikërisht marrëdhënia nuse-vjehrrë. Mirë me vjehrën, mirë me burrin, lafi mirë më i zbut dhe gurin. E vërtet është, dëgjoj, neve si nëna, nënat shqiptare janë të mrekullueshme, mos them që janë nënat më të vuajtura, se më ka pak më të vuajtura nga neve, më të vuajturat në botë dhe më të dhomësurat, se sa më i vuajtur të jetë njeriu, unë mendoj është më i dashur, më i dhomësur. Jemi shumë të mira, po si nëna, nuk jemi ashtu, sa të dashura si jemi, kjo është një vërtet e hidhur. Nuk flas për të gjitha vjera, duhet të kuptohemi se ka gra zonja si që kanë vjera, pra të... jemi një çik kështu zevzeke, do të ishte termi i dur. Jemi me limontoz, jemi gatuar. Mirë. Kjo vjen nga dashuria e madhe që kemi për djem, mendoj unë si nëna, se nëna shqiptare në përgjithësi janë xhelos për djalin e tyre. Ja, janë.